Shiko, me alë, ndoshta edhe po dalim pak jashtë temet, por unë mendoj që në qose Jugoslavia kishte një hierarki popujsh, ku serbët ishin të parët dhe pasaj të tjerët duhet të ishin në urdhrat e tyre, pavarësisht se Tito e u përpoj ta zbuste, Bashkimi Sovjetik nuk e kishte këtë, pavarësisht se Rusia ishte qamet me madhe se çdo kombësi tjetër, kishte një lloj horizontalizmi, do më thënë edhe ata kam kumët e me Turkmenistanit, Uzbekistanit, që ti që di emrat, kishin një barazim, me që kam lexuar unë, kishin një barazim me Rusin. Madje ka një fakt shumë interesant, në vitin 1926-27, dhe pasaj kur u formua lidhja e kombeve, përveç Bashkimit Sovjetik, kishin vënd në Komet e Bashkuara, po dhe në Konferencë e Paqes në Paris, Ukraina dhe Bielorusia. Madje është një fakt shumë kurioz. Pjesëmarrjen e Shqipërisë në Konferencën e Paqes në Paris, e ka mbrojtur hiç më pak se sa përfaqësuesi Ukrainës, po. I cili ka vënë në pa kontributin e Shqipërisë në luftën kundër fashizmit e tjera tja. Pra, këtë sa për të bërë një lloj, do më thënë, shmangje, po unë më tepër dua të qëndroj tek figura e Enverit, fa im një që sot shmanga. Tani, ajo që dua, do më thënë, të mundohem të japë një përfytërim momentit, ose ashtu si që unë e shoh tani në këtë mosh, gjithçka, në vitin 44, mos gabohem, po, në vitin 44 fund, në vitin 44, Enverit ka dalë, në kra kishte, në kraun e djathë, të mos gabohem, ka pas profesorës në Amerikan. Thomas Sava. Në foto. Kjo të regon, për gjithë ata që paktën e njohin politiken ose atë formën e fotove, të regon që se nga po anon ti. Kjo është ana jote, kjo është krau jote, të më thënë që ti përshko. Me sovjetikun s'ka asin foto. Jo, asin loj foto, asin loj foto, dhe asin në një tjetë, për vetë sa me këtën. Problemi ishte këtu, se duat në zirët se qëfa ka qenë kësë figurë, se unë thashtë në të përnër, nuk thashtë, do më thonë mund të ishte komunist, mund të ishte fashist, po t'ju levatiste për mje, mund të ishte i gjo tjetër. Qëfa du me në zirën, ndoshta logika ime nuk qënë dronë këte, po do mundohem të shpigoj. Pra, në momentin që doli nga lufta e dytë botërore, fare mira i mund të mërëte nga ana amerikane, nga ana perëndimore. Që shumë vetë thonë... Se lejon të njëri. Ishte vendosë në jaltë nga dëshkote. Nëjse, ajo që duat shpjegoj është kjo, që faktikisht kanë dalë dokumentat që nëse ne do kalonim nga krau, sepse ishin aleat, mos gabojmë ishte aleat, Britania Madhe dhe Amerika. Britania Madhe kishe firmos letrat për vorjo e pirin që të shkote Greqis, këshu që pra... Kur jesë zoti asaj shpije, ose zoti ati vëndi, dhe ti kupton që në qëfëse do shkosh djathtas, do t'higi gjysër Shqipëris. Një gjët tjetë që kam gjëtë në për sa gjërë që kam lezu për këtë, ishë që të dhunjihte borgji që ne kemi pas ndaj, do më thënë që zogu ka pas marë ndaj Italisë një tjetërën, pra dhunjifshin koncensione, se ishin koncensione edhe koncensione anglezit që ishin blënda saj. Si do mund të... Di sa ishte borgjë ndaj Italisë? Të ta themi shifër? Ma thej. Në që ose do të pagute? 20 miliard dolarë të sotme. Ti me shët liga të ju i pagushme. So, në këtë moment kur praktikishe një... Dhe më thënë është sa GDP-e e sotme. Ti borgjën e sotme ke vetëm... 14 miliard dolar. Të kuptosh që në vitin 24, ti kupton që në qose do shkosh djathtas, ti nuk e asë një luaj rrugë shpëtimi për kombin. Pra, kulturën e ke, sepse në qose do shkosh djathtas, bësh fjalë që ti do shkosh me atë ngritje psikologike, kulturore, arsimore, dhe du përplasje me Anglinë, Gjermanin, vëndet më të zhvilluara të kohës, që ti nuk ishe shansë e fare. Plus, heqen e vorjo e pirit, plus pagim në borgjeve. Pra ishte një, Shqipria nuk besoj se dhe eksistonte. Dhe ajo qëfar
ishte zgjedhja tjetër, ishte ky krau tjetër, dhe ky krau tjetër kishte një të mirë, pra krau komunist, pa marim, kishte një të mirë shumë të madhe, që gjithkusht ndoshta do ta kapte, ndoshta dhe Churchill, kam thënë unë, mund të bote komunist, po të ishte... Kubaj, për interesat e bëmë, bravo, me Stalinin. Sepse ne... Madje ka fjalinë, tha, unë antikomunisti më i madh, tha, sot, tha, jam, tha, me këtë kundër Hitlerit. Me babajnë e komunisti. Në... Po angletët me ndojnë ndryshë, Marido, nuk janë këshu të klishet që... Pra ndaj të thashë që është ndërpunët më të vështirë, ose është emisioni më vështirë, se po flasim për politikë dhe politika gjithmonë është emocion. Dhe unë po mundohem që ta zbërthej ashtu si që shofun dhe pse shofun këshu. Pra, rruga Majtas, më falë, rruga Djathtas ishte një rrugë e humbur komplet, ndërsa rruga Majtas kishte atë proletar gjithë vëndet bashkohë, pra ishte mundësia për të ndimu vëndet si vlezëm një tjetër, një në përmjet konçensione, por në përmjet prurës kulturës, prurës elektrifikimit, carës kënetave, ndërtimit të ushtris, ndërtimit të industris, ndërtimit të kulturës e me radhë, me radhë. Dhe këto u boshin në gjuhë të vlazëris, pra nuk i kishe më si kolonizator, po i kishe si vlezër. Dhe marim këtë pjesën tjetër tani, që unë duhet heqë një klishe tjerë zakonshme, që nuk mund të heqë dot, po do t'i bije, është që ne shkuam në komunizm, jo, ne s'kemi shku në komunizm, ne s'kemi shku asë në socializm dhe asë në komunizm, dhe nuk ka asë lloj dokumenti të aprovoj që ne shkuam në komunizm, apo shkuam në socializm. Në bazë të gjitha dokumentave të kohës, në bazë gjithë fjalimeve të kohës, ne po ndërtonim socializmin. Pra kjo ka qenë dhej në vitin 90, që ne po ndërtojmë socializm, pra nuk jemi në socializm. Pse do i mëshoj këti fakti? Në një vënd të tjilë, ku 87% popullësis e kishe që nuk bote i lek të ashtrydhëshe, nuk bote asiloj leku, më këtë se i shofin fotot e tërthenon të sështup, janë njerëzit tamur, burë. Më këtë, nuk më vjeme që është më vjeme qajtë, kur i shofë, po a ju është realiteti, ky ishte realiteti, dhe, do më thënë, kush vite pushtusën jam i binu si që i shofë dhe sot, për shumë shqiptarët që janë shumë më të veshu sa atërë, që gëzohme kërna vje i pushtusë i ri, a më këtë, se na jep këshu, që të thëmë të ty, na jep lek për të bo drama, na jep lek për të bo libra, e ke pasu sa të gëzum jemi kur ta darim pushtusin eve, vendrojmë flamurin e vemë si për shpis, e kemi të nga është një kinajsia e zakonit, dhe në atë kohë ne vishim pikrish nga pushtus mas pushtus i gzim mas gzimi që në kësharë, se po të shofës 39-ën, po të shofës 6-in e 39-ës, si shkëllqishin syte atyne në 6 Tironës e kësharë fashistët edhe dhe vilshin këpucët e rotat e makinave për t'i bo këshu këpucë, a më kuptoj, ishte i gzimi jashtëzakonshëm. Pra, kjo të bohet adënë, atyre që të bohesh kompë, po kalojmë, ti duhet të shkundësh tërë fuqin e shpirtin e kombit për të ndërtuar. Oshë gjynëse e këndër presëm se të gjitë e buë. Fjalimi Fejzi Alizoti në 8 prilë, është gjysh i këti Alizotit të PD-s. Pa. Vendi jonë do të zhvillohet, do të përparojë, do të lulëzojë. Në këtë bindje pranojmë me gëzim që froni Shqipërisë si afrohet e ti parashtrohet madhnisë të tim mbretit Italisë dhe imperatori e Etiopisë, Viktor Emanueli III. Si e pranoj, unë besoj se pa dyshim e keni pranuar edhe ju. Referenca fletore e Tiranës shtyp numri 573 viti 1939. Pra, ka pas i gast madhi, i qeft madhi që po... Tani, qëfar unë me ndoj, një person me pak dignitet, ose me shumë dignitet, thotë, okej, kjo është kombi im, është, do më thënë, kjo është mama ime, kjo është baba im, kjo është familja ime, jemi këtu, jemi në lumë, a mund të ndërtojme, a mund të shofim
ato komshit vënë një fqinje me sytë barabart, a mund gjithë sakrificat në shekuj që i kemi bërë, a mund të rizgjojmë prap atë krenarin komtare një tjetër, nëse s'kishë ngellë, ma si lojgjoj aty, ku erë në Gjermonët u gëzumë më shumë se për italionët, a më këtoj, të marri vërtet. Por, a mund të rizgjojmë të dhe kombe të mëdhaja e kanë bërë në këto loj forma, që kanë bërë me mbretëri, e kanë bërë pra me forma diktatoriale ose me forma të forta dhe nuk kishe rrug tjetër sepse ti nuk kishe fuqi aqe madhe sa mund të pushtoshe Indin ti meshe Floririn dhe ta boshe Tironën Tironën dhe boshe me lëkurën tate me djersën tate pra qëfar duat të theksoj është kjo që ai 25 vjeqi a ishte rinë dërtimi i identitetit kombëtar.